Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Uleni pak zërin. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. O Andi, kjo është fjale për atë djalin që rrahën dhe po, po, dhe vdiq. Po, po. Ajo është vrasje, ajo vrasje me dashje. Edhe kështë duhet klasifikohet në si vrasje me dashje nga policia, prokuroria, që fara që. Vetë marë dhe mimin që i takon. Tani, unë kam një pyetje. Po. Që nuk lidhet me temën. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe mundësisht, në qofse nuk arrit në asërë shtot, pyet ti dhe në asërë në Ma thua e njërë, pa tjetër. Po, pyetja është kjo. Përse nuk vjen në Tiran ambasadori Amerikan? Si janë marrëdhënjet me Amerikën? Tani, si është kjo punë? Si është kjo punë? Këte i thua që janë marrëdhënje shumë të mira. Ata ambasadori nuk e qojnë. Edhe në gjitha venit, ku nuk ku hiqet ambasadori, nuk shkon ambasadori, aty ka problem. Marrëdhënjet me disë shtetë. Tani, po mujtë e nësërë. E, kuptoj. Shiko, ne çfar ka ndodhur gjatë këtij viti që Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë pasur ambasadorë të akredituar, por të ngarkuar me punë, e kemi përcjell. Disa momente atë që mund t'ju them në këto momente që ne flasim është që pati dhe ngërçat atje në Senat, edhe nuk është u bllokua vetëm ambasadori për Shqipërinë, por edhe disa të tjerë. Por e vërteta është ajo që ju thonë që s'ka ambasador të akredituar. Ndoshta edhe duhet diskutojmë me një diplomat apo ekspert marrëdhënieve ndërkombëtare për të kuptuar edhe pak më shumë. Nuk është se un mund të them me eksaktësi, por nuk është jam i fushës që them me detaje. A mundesh me seru sot ti edhe në nesër? Okej, patjetër. Do të mundohem, do të mundohem. Tani, po, tani është një problem tjetër. Ma thua, shkurtimisht. Një problem që kam shumë ditë që ju kërkoj dhe janë disa tjerë që ju marrin lehtë çish, kurse unë nuk ju kap dot. Nuk them vetë. Ma thuaj, ma thuaj. Si qëndron problemi që një kategori nga ata të përndjekurit dhe kryesisht ato të internumit nuk i shikon drejtësia, nuk u jep atë dëmshpërblimin ligjor. Nuk i shikon drejtësia, po institucionet shtetërore, se ato miratohen nga ministri institucionet shtetërore, drejtësia, ku hynë këtu? Po pra, po këta marrin ato që kanë qenë në përburgje, të përshkatuar nërsa të internomit nuk po i shikon njëri me sy, si ta kuptojmë këte. E qartë, okej, mirë, edhe për këtë do të pyesim. Tani, bën mirë ti që të nëjë sërësh në e sërështë. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Ajë, faleminderit, Andi, faleminderit.